Olsi Bylyku është një nga emrat që prej kohësh është përfolur se një nga banorët që do të bashkohet banorëve të Big Brother VIP 3. E me sa duket tani është momenti që aktori të bëhet pjesë e shtëpisë më të famshme në vend. Olsi Bylyku është parë në ambientet e Top Channel dhe zëra thonë se ka shkuar të bëhet gati për hyrjen në mbrëmjen e sotme, duke çuar kështu sërish në 24 numrin e banorëve pas largimit të Drini Zeqës, për shkak të gjendjes shëndetësore të një familjari të tij.